Ja. Vermaakt. Ja, dat komt alweer lang. Lee, toen is dat. Ja, wacht dan mee. Hé, ja. Fissalot. O. Van de Jodar. O. Je nou Norman redding. Norman. Maar een Newcastle dan. Newcastle. Mala, Allah rade nai. O da pa ala. O pa lotër ti që ta bëj, bish shtër dor, fai kund në kund në ato jo. Ti se të dorë dhe të dorë, do të hem dorë. Po të kanë në kamerë në salon, fai kund çalu au rade mek. Po po po. Ne lo jaldi, al në shua al kafe. Wa al kafe. Ja. Ma. Shela, or botë mos e bëj. Shel tox. Bish në fosofon. Aha. Nuk ka. Era u bra, ndonjë shej, no. Bra,